Sali Berisha është qelluar me grusht. Ngjarja ka ndodhur në momentin që Sali Berisha po ecte me kreun e partisë së Lirisë Ilirmeta në bulevardin Dëshmorët e Kombit për t'u bashkëngjitur protestuesve aty. Ishte një person ende i pa identifikuar, pjesë e turmës së protestuesve që ishin grumbulluar në bulevard. Në momentin që Berisha është qelluar ka rënë në tokë dhe ka ndërhyrë menjëherë truproja të cilët kanë goditur pa ndaluar autorin e sulmit. I gjakosur në fytyrë, Berisha ka vazhduar marshimin për në protest, ndërsa nuk dihet se çfarë ka ndodhur me autorin e ngjarjes, që tani ka nisur teoritë konspirative me pyetjen e madhe: a ishte kjo pjesë e skenarit të opozitës? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.